Jeni me Trafiqin më të pretin me hët virt. Sot do të flasi për sa i përket supportave, zive, policijës. Unë gjallë policijës, unë bashkëpunoj me ta kur të shoh një të ri të ngu, një vjetër të ngus një të ri, një gusht të ngus një femën me zor, sa i përket vjellmes. Vallaj, kur mos hajdini më mësirë të shpia, sa i po vjell gjali Ibrahim Rugovës dhe s'po vjell gjali Tefikit, Refikit, Ashefikit. E po vjedhin ata me kravata, na me gujat mangupav. Që është ajo ka thënë da pirë që i policien, unë i respektoj. Sa i përket që e kum bo Charlie 1, Charlie 2, kjo s'ka lidhje, ato më kuptojnë se unë jam komedian. Ama unë i du policien edhe i përkraj këtë është dikon të edhe në i vajtë, në i sen, në i të merë, që gjujt në i bombë, këshyri me hi edhe në atë, me gjujt në një qetër. A sa i përket vjellë, mërë vjellë, më mos hajdin e pirë që nuk vjellë. Që më ka ndryshk majica, që 6 vjetë e kam pjesë, më ka pjellë lopo, kur më pa që i kreshita viqin e blejta, më kur pirë që s'ka blej majica, që ashtu i ka thonë majtë prati, klik klak.